Ishte ky pra inserti që ne kishim përgatitur, ndoshta për të na bërë një hyrje të kësaj fushe që kam përshtypjen për një pjesë të publikut është një fushë e padëgjuar apo e re, po themi në koncept, sidomos në një vend si Shqipëria. Si ka ardhur nevoja për të krijuar një ekip për femra në futboll, që konsiderohet sporti i meshkujve? Lutem, Shqipëria është një vend i cili ndjek trendin evropian dhe botëror. Ndoshta edhe në shtete shumë të përparuara se Shqipëria, evropiane perëndimore, futbolli i femrave ka qenë një sport i padëgjuar, por sot po shikohet me shumë vëmendje që është një sport futbolli i cili po arrin rekordet e jashtëzakonshme. Kësaj i referohemi kampionatit botëror të 2019, si zhvilluar në Francë, ku shikueshmëria arriti shifra rekord, dhe sidomos ndeshjet e Champions League-s për femra, të cilët janë me një rekord shikueshmërie, pavarësisht se në kohët e sotme pandemia ka bërë që mos kemi shikues në stadiume, dhe duke parë gjithë këtë trend, gjithë zhvillimin në Shqipëri nuk mund mbetet pas. Dhe kur i referohemi Shqipërisë, gjithmonë i referohemi brezit të ri, pra prindër që sot janë nga 35-40 vjeçar, të cilët kanë lindur në demokraci dhe nuk kanë asnjë lidhje me të shkuarën e dhe nuk kanë paragjykime. Kështu që as paragjykime absolutisht asgjë. Kur daton futbolli për femra për herë të parë që është dëgjuar, po themi si koncept? Atëherë ka shtete si Finlanda, Norvegjia, diku midis viteve 70-80. Dhe pastaj pjesa tjetër e botës që është përshtatur me këtë futboll, por sa herë futbolli i meshkujve bën një hap cilësor, gjithmonë pastaj është futbolli i femrave. Ndërkohë që ne kemi një avantazh shumë të madh, duke qenë se jemi duke e praktikuar së fundmi futbollin e femrave, të mësojmë nga gabimet që kanë bërë të tjerët, ndoshta dhe mos t'i përsërisim ne në Shqipëri, apo jo Alma? Po, sigurisht. Ne kemi përvojë, do të thonë, unë për veten time flas për përvojën time, kam gati 7 vjet që merrem me trajnimin e futbollit të femrave. Punoj në futboll klub Apollonia. Futbolli është një lojë magjike, është loja më popullore në botë. Futbolli i femrave është shtrirë në Shqipëri ka vite, nuk quhet vetëm futbolli i meshkujve, është dhe futbolli i femrave. Mendoj se duhet të jenë të barabartë dhe duhet të jemi ne të parët që duhet ta themi këtë. Nuk duhet ta orientojmë, domethënë është për meshkuj. Janë të barabartë. Të konfirmuan që e live. Të konfirmuan që e live, tamam. Dhe kjo telefonat ishte tamam sinjali për të thënë që duhet të shkojmë në një mesazh promocional. Me zi po prisnim ta përfundonim këtë hapësirë publicitare, sepse tematika është vërtet shumë interesante, po flasim për futbollin e vajzave, futbollin e femrave, dhe në fakt të pyetja e parë që më lini ndër mend, po ja bëj të treve, është që futbollin e meshkujve e ndjekin meshkujt, po futbollin e femrave, kush e ndjek? Atëherë po përgjigjem unë, futbolli i femrave ka një, ose do ketë në të ardhmen, por edhe për momentin, i ka tifozin të përcaktuar. Ashtu si dhe në sportet e tjera femrore, kjo tifozri, apo këta ndjekës, janë të përcaktuar. Por kjo nuk e përjashton faktin që edhe tifozat e futbolli për meshkujt jenë aktiv në futbollin e femrave, për marrë një shëmbull, të dy ekipet e kryeqytetit dhe Tirana dhe Partizani e kanë krijuar tashmë ekipin e tyre të femrave. Dhe besoj që derbi midis Tiranës dhe Partizanit do të ndiqet dhe nga ultrasit e tyre respektiv. Pra në këtë kontekst mendoj që edhe pse futbolli i femrave e ka të disi më special tifozin apo shikusin, mendoj që në ndeshje të tilla si Tirana Partizani atëherë dhe tifozrit respektive do të jenë prezent në stadion. Arin do të femrat të apasionohen jo vetëm për të bërë futbolliste, po dhe për të ndjekur futbolin? Për të tre, është... Tani unë s'po flet? Po flet në kuadrin e sportisteve, apo dhe më pas? Dhe si shikuese, sepse kur shojmë një ambient ku shihet sport, a priori se mund tjetë basketbol, futbol, që nësi ka të qfarë sporti, është shumë pak vajza janë të fokusuara të kajot qëpar pëndo. Është rritur jashmase, do më thënë, shikueshmëria dhe nga femrat. Unë për veten time, do më thënë, preferoj dhe më pëlqen shumë tërheqës futboli femrave. Më jep emocionit jashtë zakonshme. Puna që kam bërë me futbolin e femrave, do më thënë, janë kujtime të paharushme, emocionuse, në vazhdim si rritesh bashkë me to, ato vinë të vogla, rrite në trup, rrite në mosh, rrite në futbol, dhe ti merë emocionit njësoj si brënda në fushë janë ato, dhe ne jashtë fushë, do me thënë,
Kemi emocionet pa para. Do shta kështu ka ndodhur edhe me Pamelën, ta pysim pa kur je njohur me këtë sport edhe kur ke vendosur vetë që të bëhesh pjesë e ti? Kam njësur në moshën 9-veçare në Itali, ku në fillim me shoqirin time duke lutur në lagje, pastaj me ekip femrash. Pastaj për një... Po pe talent, pe që luaj e mirë, pe që ishe ndoshta dhe më bravo se që më mban të gjallë edhe... Je vetë një pozitive. Edhe në vend që të rija aty, thash më mirë po futem në një ekip dhe të luaj me gota. Po kur u ktheve në Shqipëri, nuk e le apo jo? Nuk e le pas dore, vendosi që ta ndjekësh këtë dëshirë tënden dhe këtë pasion tëndin edhe në vëndin tonë. Me cilin ekip si ishin fillimet këtu në Shqipëri? Ishte apër... Dhe ndoshta si e bëre diferencimin me atë se qëfar kishe në Itali edhe se qëfar kishe dhe gjete në Shqipëri? Kur erda në Shqipëri, kisha kushurirën time që luan të futbol edhe më tha pse ta lesh, me qënë se ke edhe shumë qef. Edhe futa me atë në ekipin që sa ishte apër, të termi. Edhe aty prapë e vazhdova. Ishte njësoj si ndoshta stërvitja që bëje në Itali? Jo, ka qenë më ndryshe, aty ka qenë më e rëndë stërvitja. Në Itali? Po, në Itali. Në Shqipëri edhe këtu mirë, po. Me kushtet të tjere? Po, me kushtet të tjere. Ndërkohë, ke hasur para gjykime edhe nga shoqet, nga shokët, ndoshta nga familjarët që një vajzë që luan futbol? Jo, ata mendojnë se futbolli femrave është unike, sepse luan çunat, i bie thjesht njëri i fortë. Nërsa gocët jam suar t'i shofi me fustane, jo klasike, jo kështu. Të brishta. I kanë luftuar ndoshta këto mentalitete. Janë agresive vajzat në fustane? Jo, vetëm do të bëjmë një diferencë, një dalim. Pra, vajzat dhe femrat nuk do luajnë kundër meshkujve. Sigurisht. Do luajnë midis tyre dhe ato kanë parametrat tyre fizik të lojës. Pra, ashtu si në gjithë sportet e tjera. A kemi basketbolin që... Mund të imaginosh një prafërsi të NBA-it për meshkuj dhe NBA-it për femrës? Ashtë e pa mundur. Ashtë e pa mundur. Edhe në këtë linjë jemi. Kjo nuk do të thot që nuk janë të afta të luajnë edhe kundra. Absolutisht janë të afta, ato kanë lojnë në tyre, ato kanë parametrat në tyre. Kanë parametrat në tyre dhe ne duhet të fokusohim në detaj. A tjep emocion. Unë mendoj që tjep emocion e tjarë zakonshme. E para për nga mënyra se si e konceptojnë futbolin, se sa të fokusuara janë, se si orientojnë fush. Ajo, femrat kanë një... Disiplinuara janë, por kanë një diçka që bëjnë pothuajse veprimet të cilat dinë. Pra nuk dalin shumë jashtë. Janë shumë të kontroluar në gjithë aktivitetin tyre brënda një ndeshje futboli. Shumë të sakta. Pra janë gjitha këto element që besoj që edhe futboli meshkuj ka qëfar të marë, të mësoj. Dërko, Alma, jemi mësoj. Ka një farë precizion, ka një farë precizion, saksie në mendim. Me që se jemi në fushën... I cilin tek meshkët nuk existon, sepse është e over iniciativa që e mbytë. Këte fermat është pak më ndryshë dhe kjo është një gjë shumë speciale. Për të vlerësuar. Doja të pyesi Alma nëse më lejon, Ariola. Tani, vajzat ne e dim që dhe i takon të jem pa kapriqoze. Ndërkoj që Floriani në thot që në fushë nuk ndodhë kështu janë shumë të sakta. Si mund të menagjojmë, ne me zime na gjojmë një motër, me zime na gjojmë një të dashur, si mund të menagjosh 12, 20, 22 vajza për të qenë të gjitha një korë? Është psikologjia sportive që hynë në këto mes, është pjesa e menaxhimit të trajnerit dhe psikologjisë të sportisteve. Jo të gjitha sportistet mund të trajtojnë njësoj. Kupton se cila ka të menaxhimin e duhur si pas tipit vetë. Kjo është si është menaxhimi... Pra bënë edhe pak psikologen. Po, pa tjetër në qofë se trajneri nuk është një psikologi mirë, atyre i dalin situatat jashtë kontrolit. Kjo është një situatë që kontrolohet nga trajneri dhe çdo sportiste mendoj se duhet marrë atë që i takon si pas karakterit saj. Që ti marrësh më të mirën. Ja të futëm një detaj. Nëse ti merë zvëndësimet të një ekip meshkujsh, është pothua se pak të në për Shqiprinë, ti nuk e shikon që ky lojtaj e cili ndrodhet, shpeshër ndrodhet me mblef. Dhe nuk shkon që të takoj dorën me gjithë pjesën tjetër të... Po, është i mërzitur në pjesën të nërëtë. Po, kjo nuk ndodhë të këtë femrat. Pa në mënyrën që bëdhë një zvëndësim, këto janë të gjithat gatshme, të japin dorën trajnerit, të japin dorën shoqeve të tyre, të qëndrojnë stolë, të shikojnë ndeshën e këshumë e radhë. Pra në këtë aspekt ka disë niveli. Si është niveli i Shqipëris, po themi, i ekipit tonë komtarë krasuar me ekipet të tjera komtarë të vendeve? Atëre, ne kemi një ekip komtarë simpatik, i cili konkuron densisht me të gjitha shtetet që janë përqark Shqipëris. Pra këtu fusë
konkurus, së po në temë fitus absolut, po që... Kosovë, Maqedoni, Malizi, Serbi... Jo, Serbia është pak më mirë, por në këtë pjesën këtu, neve kjo falë edhe investimeve që janë bërë në dy ekipet kryesore që ka Shqipëria sot, si aji Vllaznisë dhe aji Apollonisë së Sfirit. Pra janë këto dyja që kanë bajtur gjallë dhe ekipin kombëtar, apo dhe vetë investimet të Federatës Shqiptare të Futbollit, për ekipet kombëtare të femrave. Pra, në linë kemi tre ekipe, ekipin A për femra, ekipin 19 vjeçareve dhe ekipin e 17 vjeçareve me perspektivën e madhe që sezonin që vjen do formojmë dhe ekipin e 15 vjeçareve për femra, ekipin kombëtar të 15 vjeçareve për femrave. Kështu që... Po, tifozeria me zjarrt, kush është brenda për brenda vendit? Pra, midis ekipeve... Shiko, nuk jemi në nivelin e tifozërie të zjarrt për shkak se ka disë nivel në futboll. Vllaznia është, si thua, ekip fitus absolut. Pra, e ka... Në disa kampionate mund këtë marrë një barazim ose dy barazime. Edhe fitorët janë me diferencë golesh. Por nëse do kemi një kampionat më kompetitiv, nëse do kemi skuadra që konkurojnë direkt me njëra tjetër, atëherë tifozëria do të do. Por ajo që duhet them, është që neve kemi organizuar një turne vjetë, më falë, si vjetë, në shkurt, nga data 10 dhe në 16 shkurt, quhet turne UEFA Development Tournament, për moshat 16 vjeçare, me pjesëmarrjen e 4 ekipeve, pra Malizi, Shqipëria, dhe Lituania, dikush tjetër, në cilën dhe ndeshjet e ekipit shqiptar i organizuam tek Air Albania Stadium. Dhe i thirëm shkollat 8 vjeçare, 9 vjeçare, për të qenë pjesëmarrëse, për të ndjekur vajzat, pati një discord dance në ndeshjen e parë, por e treta, që u bëdhë si ndeshje finale me Malinezi, numri i të pranishme në stadium shkoj diku 4.000. Wow! Për këto vajza ju pamjet i keni, nëse shikoni është një moment që mblidhen ato vajzat edhe... Festojnë. Festojnë, ja, kjo është momenti, kjo është momenti, kjo është momenti. Po po shikosh pjesën e stadiumit nga brënda, edhe shikosh që është embushur. Është një numër goxha i lartë, tifozërie... Për këto vajza që arritën të fitojnë këtë turne dhe kjo është modeli më i mirë për t'i treguar të tjerëve që futbolli në Shqipëri, futbolli femra mund të zhvillohet normalisht. Pamela, cilat janë ëndrat e tua për sa i përket futbollit? Të jetë një të ardhme, siç e kam menduar që kur isha e vogël, në një lojtare të mirë, prandaj po stërvitem ditë për ditë me ekipin tim, edhe shpresoj. Kë ke hidhull? Hidhull. Mund tjetë edhe bajs, mund tjetë edhe djallë, të është problem. Bajs kam, po kam Neymari. Neymari? I në qëfar roli lua në fush? Sulm. Sulmuse? Që që prandaj ke Neymari. Ndërko, bajsat... A të si njerë i ke numëruar gollat që ke shënuar deri më tani? Jo. Ndosha do të fillosh t'i numërosha dhe të krenohesh. Shënon shumë gollat në ndeshje? Kam qenë mbrojtje, edhe mbrojtjes... Nuk shënon të? Jo. O si ke kaluar nga mbrojtje në Sulm? E spikatur ndoshta në... Provoj gjithmonë vetën, duhet të arrisa më mirë. Interesant. Kushtë të pëlqenë më shumë, brojtja apo sulmi? Sulmi. Sulmi, të të shumë futbol. Të gjithë në sulëm, po mirë është që lojtari ti mësoj gjitha pozicionet. Që të kuptoj më mirë se si funksionon. Po, atere një fa më mlojë. Ndoja të nga të moja pak në lidhje me disa materiale që zakonisht shfaqen në internet, në për Instagram, pjesën më madhe të rastave për ata që janë dashamirës të sportit, dhe janë këto momentet ku Cristiano Ronaldo ose Neymar vetëm preken nga kundërshtari dhe fillojnë bërtasin, ulurasin, dhe ankohen për kontaktin, ndërkoj që shojmë nga një video tjetër, po prap në të njëtin material, ku janë vajzat që luajnë futbol, që goditen fort, të qara, të qepura, të lidhura dhe vazhdojnë luajnë. Si ka mundësi që një sport që quhet i fort, luhet më fort nga vajzat? Që është i karakteri? Nuk është e thënë që du të luajnë vetë meshkujt. është i barabartë, për mua është i barabartë. Gjërsa ato i luajnë dhe janë në fush, është i barabartë. Alma, po ti ishe skeptike kur të propozuan të bëshe një trajnere për futbol? Në fillim po, e kisha, do më thënë, me dy mandje, kur kam qënë e vogël, e kam pas pasion futbolin, por ishte një thirje nga ana e klubit kur u hap ekipi i parë në Fier për femra, që duhej një figur femrore dhe aty jam afruar. Kisha dhe eksperiencën time si trajnere volejboli më përpara, dhe pasion e kisha një kohësisht, pa tjetër pasaj që hymë në linjën, u licencuam
dhe përvoja ime me graduale. Specifike, po, dhe po. Tiju, po ndryshon shumë të trajnosh vajzat për volejbol dhe të trajnosh vajzat për futbol? Ka qenë që ke vështirë pjesa e fillimit, është një tabu që ne kemi thyer në fjerë dhe është një tabu e bukur, besoj, sepse ekipi i femrave të Apollonisë ka bërë zhvillimin më të shpejt dhe më të bukur, mendoj unë, në gjithë kampionatin shqiptar. Shumë shpejt ato u ngritën për 2 vjet, kanë vajtur në vend të tretë, kur fillimisht hanin shumë gola dhe shumë pak besuan të neve. Unë doja të falenderoja klubin që na besoi këtë punë dhe besoi te ne dhe nuk u zgënjye. Dhe mbas 2 vjetësh dolën në vend të tretë. Pastaj kanë qenë 4 herë nën kampionet të Shqipërisë, 4 herë finaliste për Kupën e Republikës. Kemi marrë kupa të ndryshme, Kupa Vllaznimi, Kupa Palma Sport, Vangel Sapo. Këtë vit aktualisht me të ndryshme ndërkohë. Këtë vit morëm 2 kupa të tjera për U15-ën dhe U13-ën në kampionatin rajonal. Dhe kjo ka qenë. Pra paskeni ju më shumë kupa se Interi, më sapo kuptoj. Në futbollin e femrave po, është bërë një zhvillim shumë i mirë. Me lejoni të flasim pak, se unë jam qik sinik edhe për pjesën ekonomike. Futbolli normalisht ky botëror i meshkujve ka shifra maramëndse, pra lojtarët e futbollit bëhen multimilioner. Ndërkohë, duke mos ju referuar eksaktësisht shifrave të botës, po flasim për Shqipërinë. A rin do të një vajzë ta kthejë në profesion futbollin dhe jo vetëm pasion siç mund ta ketë Pamela për shembull? Në fakt janë në 2 klube, të cilat paguajnë në mënyrë të vazhdueshme vajzat e tyre dhe i kanë nën kontrata. Pra Vllaznia e bën një gjë të tillë dhe Apollonia. Pjesa tjetër këto janë në aspektin e kontratave dhe pagesave në nivelin amator. Pra vajzat luajnë për dëshirë, për pasion. Por Federata Shqiptare e Futbollit gjatë gjithë këtyre viteve dhe në vazhdim, po flasim deri në sezonin e shkuar, ka qenë pranë dhe ka stimuluar financiarisht të gjitha ekipet e femrave në Shqipëri. Është bërë një investim i konsiderueshëm, me sa unë kam informacion, investimi, do të thënë, vjen për sezonin 2020-2021 në vazhdim, po flisja për para, jo, është aprovuar. Është aprovuar. Jo, investimi është aprovuar, është një dokument i firmosur nga Komiteti Ekzekutiv i Federatës Shqiptare të Futbollit, i cili është i formës prerë. Dhe pra po thoja që deri në vitin 2020 të gjitha ekipet, qoftë ekipet e rritura për femra apo dhe ekipet e moshave, stimuloheshin financiarisht nga Federata Shqiptare e Futbollit, ato të moshave të reja me 500 mijë lekë të reja në vit dhe ekipet e të rritura me 1 milion lekë të reja në vit. Nga ky sezonin vazhdim do bën disa, janë bërë disa shifra të rëndësishme këto, nuk janë shifra të pakta. Por nga viti 2020, pra nga ky sezon që fillon, neve do të ndryshojmë formulën e stimulimit financiar, pra për ekipet e kategorisë superiore, të cilat krijojnë ekipe femrash, ky stimul do të jetë më i madh, edhe arrin deri në 27 milion lekë të vjetra në sezon për secilin klub, pra për klubet deri tani kemi të konfirmuar Vllaznia, e cila është pjesë e kampionatit, është Apollonia, është Teuta e Durrësit, Tirana, Partizani dhe konfirmimi fundit që vjen nga ekipi i Skënderbeut ishte vetëm 10. Ndërsa për ekipet e tjera, qoftë ekipet e klubet e kategorive së parë në futboll, apo ekipet e futbollit aktual për femra që nuk i korespondojnë asnjë klubi, pra siç kemi ekipin ku Zonjusha merr pjesë, apo dhe ekipe tjera. Do ka një fash tjetër sponsorizimi, por në total, bashkë me ekipet e rajonale amatore të moshës 9-13 vjeç. Do të fokusohemi, fokusuar shumë tek mosha 13 vjeçare sepse është mosha kyçe. Brezi ku për zhvillimin e futbollit të femrave. Jo se e themi ne se duam, por e thon të gjithë institucionet ndërkombëtare. Është mosha ku ti identifikon talentin, ku ti fillon të investosh për lojtaren? Është pikërisht kjo mosh në cilën neve duhet të fokusohemi më shumë, sepse në mosha 13 vjeç edhe e shikon, pra dhe ti, edhe e përzgjedh dhe seleksionon një femër që është në gjendje të luajë futboll apo jo, edhe e ke afër grup moshës për të luetur në kampionatin kombëtar, pra është një pikë kyçe, lidhëse, midis të gjithë këtyre moshave që janë
gjithmonë në perspektivë, pra ti luan futbol, aktivizohesh me një ekip, po ndoshta nuk e ke më dëshirë. Pra mosha 13 vjeçare është ajo mosha që të spikat, dhe ajo që të forcon ty të bën të ecësh përpara. Atëherë janë shumë ekipe rajonale amatore të kësaj moshe, janë rreth 50 ekipe të kësaj moshe që do stimulohen financiarisht. Janë rreth 100 ekipe shkollash 9 vjeçare në gjithë Shqipërinë që formohen dhe incentivohen financiarisht. Janë ekipet e kategorisë superiore, të gjitha që incentivohen. Diapazoni që nga vërtet shumë i gjerë, mendonin se ishte disi më i vakët, po pas shifra, kemi shifra duke ju referuar dhe sepse shifra e stimulit financiar për ekipet ka shkon rreth 750 milion lekë të vjetra në sezon, por kësaj duhet i shtohen dhe gjithë kostot e tjera që ka zhvillimi i një kampionati, siç janë arbitrat, vëzhgusit, elementë të tjerë që shoqërojnë këtë dhe besoj që jemi në një investim të paparë ndonjëherë se nuk mund të ketë investim më të madh se sa 1 miliard lekë të vjetra në sezon për drejtim. E vërtet është edhe ky është një lajm shumë i mirë, ashtu sikur se thash, sa mirë që po i dedikohet më shumë vëmendje futbollit për femra. Pavela, ke një ekip që ti e ke ëndër të jesh pjesë? Te Real Madridi. Te Real Madridi. Mendon që do punosh mjaftueshëm për të mbritur? E ke si objektiv tëndin? E kam, po inshallah i arri. Jemi të bindur që po, edhe urojmë vërtet që të ndodhi kështu apo jo. Në vitin, nëse nuk gaboj, në 2004-2005, një vajzë braziliane u tentua të federohej nga Perugia, në kategoritë të parë të Italisë, dhe për të luajtur me meshkujt. Nuk ju dha mundësia, sepse ende ligji aso kohë nuk e jepte mundësinë që një vajzë të luante me meshkujt. Po edhe sot, apo lejohet? Sot nuk e kam si informacion. Sapo, kampionati holandez për meshkuj ka një vajzë në njërin në organikën e njërin për ekipeve. Pra, kështë super lajmi, kështë që jo vetëm të synoj Realin e vajzave, po mund të synoj edhe Nesër edhe Realin e qunave. Të luaj kra Neymarin, pse jo? Neymarin në fakt është me PSG-n, po hajtë më. Jo, në futbol të luaj një ditë kra Neymarin që kështë të si. Një misore në kra me Neymarin. Kra ishte me objektivin për balë. Me objektivin për balë, pse jo. Alma, besoj ti vazhdojnë punën tënde intensive, sa ko të merë në ditë dedikimi që ti bën këti sporti? Nuk është vetëm puna në fush, po është puna dhe jashtë saj. Godxha ko më merë, godxha energji më merë. Edhe për kushtim. Edhe për kushtim, pa tjetër. Në qofë se nuk e përkushtuar, nuk mund të marrë çdo të asnjë lloj rezultati. Po ti ke vendosur vajzave të tua objektiva që ne duhet arrim në këtë pikë. Pa tjetër. Shiko, ne kemi dhe objektivat të tjera që duhet të realizojmë, kemi dhe objektivat e federatës njëkohësisht, që ju ka dhenë shumë prioritet futbolit femrave. Ajo ka zhvilluar disa projekte. Para dy vjetë është filluan projektin GROW, që u zhvillua në disa qytete të Shqipërisë, është masivizimi i futbolit të fëmijët. Kjo është një gjë shumë e bukur, dhe më thënë të u përqosh fëmijëve të duan futbolin, i qosh frymën e sportit, të rriten të duan dhe të jafrojnë sportit që të vegjel. Kjo përfshin të ciklin e ullët. Kjo është të kultivosh që në fëmijëri. Kjo përfshin të ciklin e ullët. Sidomos i dha një zhvillim dhe trajningu të futbolit dhe moshat, ne dham dhe lishencën dhe aty, për mësusët e ciklit që jepin mësim, për mësusët e edukimit fizik, që nuk ishin lishencën, kjo lishencë ishte pa lek, afroj nga federata. Në fjerë morën gati 60 mësus që ishin të përzirë dhe me goca dhe njerës të ndryshem që kishin të shirë për ta marë lishencën dë, mund të trajnonin moshat e vogla. Kemi avancuarën ma. Do më thënë, sot UEFA ka unifikuar lishencën cëp në futbol, e cila i ofrohet të gjitha femrave papages në Shqipëri, të cilat duan të marin dhe pjenë pjesë. Për të sqaruar për ne që se dim që do të thot lishenca cëp? Licenca C do të thotë që një trener, nëse do të hyjë në këtë rrugën e gjatë të treningut, duhet të fillojë të licencohet për të qenë trener i një skuadre. Pra kjo është atëherë dhe fillon me UEFA C. Vazhdon me UEFA B, sepse pragu ka qenë UEFA B, por është shkuar një shkallë më poshtë, pra fillon me UEFA C, unifikuar për gjithë Evropën. Pra me këtë licencë ti drejton në të gjithë Evropën, sikur ti jesh evropian. Pra, fillon me UEFA C dhe për femra ju ofrohet falas
a Federata Shqiptare e futbollit. Pra nëse një vajzë ka mirësia për të bërë trajnere... Është një kurs që zgjat, po. Edhe UEFA B ofrohet falas, pasaj për dy licencat që janë të nivellit më të lartë, ajo A dhe Pro, është me pagesë. Po gjithsesi, mendoj që në këtë rrugën e licencimit dhe edukimit për të bërë një trajner, neve jemi avangard, sepse kemi licencuar, kemi trajnere fermat licencuara. Lajmi mirë shumë ky, unë duha të pyes se jemi në fund të bisedës, duha të pyes edhe Pamelën Sauri dedikon futbolit në ditë. Ditë për ditë nga 1:30. Aha. Ke venduar që të angazhohesh më shumë apo kaq është mjaftueshëm për moshën tënde, se nuk e kam iden? Kaq është mjaftueshëm se kam edhe shkollën, edhe i mbaj të dyja. Kur ti je profesioniste, do stërvitet 2-3 orë para dite, 2-3 orë mbas dite. Edhe ata më të mirët ai stërviten tani se çtu bëjnë të shkretët. Kështu që me këtë rast po i urojmë shumë sukses te Pamelës, edhe Almës trajnerës ton, po sigurisht edhe Florianit që ka një detyrë të rëndësishme. Dhe diçka për projektin e fundit që sjell Federata, është projekti që është midis shkollave, se cila shkollë do ngre nga një ekip dhe do përfaqësohen, domethënë duke bërë ndeshje gjatë javës me njëra tjetrën. Fieri është në projekt pilot, qyteti i parë që ka bërë organizimin e këtij projekti. Jemi përkrahur dhe mbështetur shumë nga mësuesit e edukimit fizik, drejtuesit e shkollave për këtë projekt dhe besoj se ky do jetë shumë i mbar, domethënë dhe për zhvillimin e futbollit të femrave. Mendoj që aty mund të dallosh talentet e ti. Kjo e masivizon, Bëhet fjalë për 60 ekipe femra që do krijojnë, janë krijuar tashmë për këtë sezon. Dhe secili për këtyre të ndeshin një kampionat të rregullt në të gjashtë qytetet që ne kemi zyra rajonale. Bëhet fjalë për një numër rekord. Femra që do marrin pjesë pra janë 1000, sepse çdo ekip do ketë minimalisht 16 femra. Ka 60, i thon 1000 femra dhe vajza të reja, të cilat do marrin njohuri për futbollin, do luajnë futboll, do trajnojnë futboll, do argëtohen, do stërviten, do kenë materiale sportive, do marrin tokë shumë rrallë. Besoj që ky është një nga projektet më të mëdha që Federata Shqiptare e Futbollit ka aplikuar ndonjëherë. Kështu që komplimente, urime dhe suksese për të ardhmen. Faleminderit shumë që e ndatë me ne këtë mëngjes edhe që përmes jush ne morëm një informacion në lidhje me futbollin e femrave. Do të shkojmë në pak publicitet për të rikthyer në pjesën e tretë se kemi performancë live.